Un kam ndjekur me vëmendje të gjitha zgjedhjet lokale, të cilat janë specifike nga zgjedhjet parlamentare. Kam qenë shumë afër zgjedhjeve lokale të vitit 2000 me Besnik Mustafajin si përfaqësuesi i Partisë Demokratike, kam qenë afër me Spartak Ngjelën kur ka kandiduar për Tiranën, po ashtu afër me të ndjerin Sokol Oldashi, po ashtu me Lulzim Bashën në vitin 2011 deri tek personaliteti i Tiranës, doktor Halim Kosova. Tani, ne duhet kemi një gjithë qartë, që janë të pak të dy qytete kryesore, por më stonë tre, për Shive e Elbasani, që Tirana dhe Durrësi janë qëndruar në bastionet të Smajtës. Dhe PD-ja dhe opozita e kanë shumë vështirë që ta thyen këtë tabu. Le të themi, në zgjedhjet e fundit, nuk po them në këto që u bojkotuan, po në zgjedhjet që zhvotuar, ka një diferencë shumë të lartë me socialistëve dhe demokratëve në Tiranë. Pra janë mira vota, afro 40.000 vota diferencë. Dhe që të kthyen këto 40.000 vota, Partia Demokratike duhet vinte me një frymë dhe një moral më të lartë në çdo aspekt në këto zgjedhje. Po a vjen Partia Demokratike me një moral dhe një frymë më të lartë se ato në zgjedhjet me Halim Kosovën, Lulzim Bashën, Sokol Oldashin, Besnik Mustafajin, Spartak Ngjelen? Unë mendoj që jo. Pse them këtë? Partia Demokratike në këto momente e ngjan si një familje ku janë divorcuar prindrit dhe debati nuk bëhet më kush është krye familjar, se krye familjari dihet se me këtë duan të shkojnë fëmijët. Gjithë debati bëhet se tani se kujt i takon shtëpia, prona, parat, llogaria bankare, buxheti. Po pse bëhet gjithë ky debat? Bëhet gjithë ky debat sepse nuk bëhet lufta për logo. Një logo e cila është për të sjellur si këtë apo si, ndryshohet dhe mund ta bëj. Koha tregoi që Sali Berisha ka vota edhe me Shpinën e Lirisë. Por do shkohet në zgjedhjet e 2025-s. Dhe në qoftë se nuk ke një infrastrukturë, Partia Demokratike është makineria e dytë infrastrukturore, ligjore, institucionale në Shqipëri, që do të thotë ka një buxhet të jashtëzakonshëm me para, ka një logjistikë dhe infrastrukturë të jashtëzakonshme, të cilën vetëm ajo të bën që ti jesh parti e dytë. Pra, unë jam i sigurt që ai që humbet, ai që humbet pasurinë, pra nga çifti, ai që humbet shtëpinë, llogarinë, buxhetin, ai do të shkojë drejt shkrirjes. Unë nuk di se kush do ta marrë. Po nuk humbet votat ama, mund të humbasi këto të tjerat, po votat nuk i humbet. Kush? I humbet dhe votat. I humbet me kalim në kohës, sepse votat, në qofë se nuk merë pushtetin, shqiptarët janë bërë pragmatist, nuk janë si vitin 92 idealist. Mas 30 vjetës, shqiptarët shkojnë me fitusin, se janë hau, duan të punsohen, duhet tjere tjere, plus që kauza e PD-s me të PS-s nuk ndryshon shumë. Merë bë një sondaj se ju bërni barometrin, pyetin i shqiptarët ku ndryshon programi PD-s me programin e PS-s. Asë nuk e njohin fare. Ja u jap me firme me vulë që 99% nuk e njohin. Nuk e njohin fare. Mirë, asë gjithë mbajnë. E mbajnë mund gjithçka. Aldo. Kërstesja popullit shqiptar. Nuk kanë edhe program përgjithsisht, edhe nga programi zotit Bashkë mbajnë vetëm kopshin dhe çerdhen. Po tani ju shpërndajnë që ne flasim për të thënë ndryshimin në program.